Can I please have a iced americano grande? Medicinal coffee or medium? Normal, please. Yes. Have you take away? Take away, please. Yeah. Any new place? Any. Any. Do you want something to eat maybe? No, thank you. So we got 51 to the group. You want to pay by cash or? I have cash. You have cash cash maybe? Do I have what? Corporate cash maybe if you want. Because we don't have a change. Let's see, maybe I have it. Oh, I have it. Just a moment, your change. Yeah. Yeah. No, it's okay for the change. Thank you, Miss Annie. Thank you. E jam ulur këtu, do nxjerr librin tim, do gjej një prizë si fillim se telefonin e kam në vdekje. Do gjej një prizë edhe do ngarkoj telefonin dhe do lexoj. Jam duket se i gjeta tavolinën time. Po dielli është shumë shumë i fortë. Dielli është shumë i fortë. Edhe pse kanë vënë këta nëpër këto xhamat, kanë vënë nga këto gjërat e diellit, prap e ndjen që të shkatërron. Okej, gjeta një prizë këtu. Do la telefonin që të ngarkohet dhe do lexoj diku këtu ose ta shikoj një çik të vendin këtej. Më pëlqeu më shumë ai vendi që isha, kështu që do mundohem të gjej një prizë atje. Dua që kur të vi në Shqipëri të bëj më shumë gjëra interesante dhe të bëj më shumë vloge dhe po këtu s'ka prizë. Okej, tani më duhet të iki ose do pres që të marr kafen, që t'ju marr me vete, edhe pastaj do iki, do lexoj librin tim. Këtu është ora gati 4 ose 5 PM dhe kafja do jetë mëngjesi im. Yeah.